Sa e bukur ka dalë shtëpia mi drejt. Ah, Rafs. Shumë e bukur, shumë e bukur. Po mirë, e paske mbaruar shumë, që dhe pak punë kanë gjetur. Po, dhe shumë pak. Me gjithë të ndryshë nga shtëpia vjetër, jo do t'i ketë xhamat të gjitha jo transparent dhe komplet të izoluar nga zhurmët. Nga jashtë brenda nuk dëgjohet asgjë, nuk Jo, shikohet asgjë. ideja është që nëse je për jashtë, të shikon si pasqyrë. Tani për tani kemi mbaruar vetëm xhamat e katit të dytë.